çok şöyle çamı to kadar dane asiyot çok zdoyne ben alane işte biti te diyete nan kurto sovare fule vayşkan resim te kurtişte Kosova kamu çum İbrahim Shqiptar Ibrahim Rugova kryetar Me sukses gjithë herë ka pri Për liri demokraci Farë nërë drite ishë Rugova Madhë vërësine të në Kosova Dorën të poqen dhe urësin Unitetin dhe mirësin Konferenca dhe në samite Tërë